Sekretet e neuroneve të trurit njeriut dhe të fshehta që duhet të dini. Çfarë është truri njeriut? Shkoni në një dyqan hardware-sh dhe merrni 13 kg karbon, oksigjen, hidrogen, azot, kalcium, fosfor e kalium. Shtoni pak torium, kalaj, zirkon, nibium, samarium, molibden, vanadium dhe mangan. Por pak shumë kadium sepse është toksik, edhe pak selen. Zgjeni këta përbërës derisa të formojnë ribozomet, ADN-ja, RNA-ja, mikrokondri. Lërini të pushoj pak dhe prisni. Kur e gjithë kjo listë gjatë të bashkohet, do të keni, ndoshta, ekuacionin e quajtur jetë. Truri ynë është i përbërë nga miliarda komunikime dhe triliona lidhje. Është një nga organet më komplekse dhe më magjepsëse. Informacionet udhëtojnë me shpejtësi mbreslënëse. Kur një neuron stimulohet, ai gjeneron impulse elektrike që udhëtojnë nga qeliza në qelizë. Një pjesë e indit të trurit me një madhësi të një kokre rëre përmban 100.000 neurone dhe 1 miliard sinapse. Ndaj dhe për këtë arsye, dëmtimi i neuroneve mund të ketë një ndikim të madh. Nëse do t'i lidhim neuronet e një truri të vetëm të një njeriu, ato do të kenë një gjatësi për 160.000 kilometra. Pra i bie të lidh planetin 4 herë. Truri ynë përmban rreth 100 miliard neurone dhe për të numëruar këtë shifër do të na duheshi një pafundësi vitesh, sepse veç për të numëruar 1 miliard do të duheshi 125 vite. Në tru, informacionet udhëtojnë me 431 km në orë. Truri njeriut ka rreth 150.000 miliard sinapse, stimulime dhe aksione. Fibert e lidhjes me qelizave, autostradat e trurit, substanca e bardhë dhe tjerë, janë një strukturë pra kaq komplekse sa që të lë pa fjalë. Neuroni më i vogël është vetëm 4 mp, pra shumë i vogël, dhe më i gjati arrin deri në 2 metra. Ka rreth 10.000 klasa të ndryshme morfologjike. Çdo ditë në tru formohen rreth 1400 neurone hipokampale. Kur një njeri dehet, humbet rreth 5000 neurone. Madje kur përdor kanabis apo substanca të tjera, humbet shumë. Për rigjenerimin e neuroneve, kryesorja është dia, informacioni, mandej aktiviteti fizik dhe gjumi, dhe të gjitha këto stimulojnë rigjenerimin. Trurion ka 1 milion gigabajt memorie. Përveç ati që gjendet në kokë, kemi dhe dy trut të tjerë, një në zorë dhe një në zemër. Sistemi nervor qëndror është kryesori. Në përgjithësi, meshkujt kanë më shumë neurone, por truri i gjinis femërore ka më shumë lidhje. Përdoreni mirë trurin pra, sepse është ai që bën diferencën mes specieve dhe mes njëri tjetrit. Kalofshi një ditë bukur.